Kush do të kandidoj për ballë kryemadhit? Ish-deputeti i LSI-s jep detaje për zgjedhjet brenda partisë. Ish-deputeti Edmond Haxhinasto tha se procesi i riorganizimit të brendshëm në LSI ka nisur. Ai theksoi se ky riorganizim përfshin përgatitjen e programit, strukturave dhe vettingut të brendshëm për kandidatët. LSI ka kohë që e bën këtë. Intensiteti do të rritet në muajt e ardhshëm. Do të kurorzohet në muajt e ardhshëm me zgjedhjen e kryetarit me parim një antar një votë. Ky proces organizimi të brendshëm do të shkojë paralel me përgatitjen e strukturave me programin ton, me përfaqësuesit tan që do të kalojnë procesin e vettingut të brendshëm. Të jemi të gatshëm për një konkurim dinjitoz, ka thënë ai. Mbetet mister se kush do të jetë kandidati që do të garojë përballë kryetares aktuale Monika Kryemadhi për postin e kreut të LSI-s.